Armiqësia e reperit Klevio Rahmeti, njohur si Klevio dhe Noizit, prej kohësh është në qendër të vëmendjes, e sidomos pas konfliktit të fundit që përfundoi në polici. I gjendur në masën arrest shtëpie, Klevio ka dhënë një intervistë ku ka shpjeguar dhe arsyet e zanafillës të këtij konflikti dhe arsyet e rinisjes së debatit pas premtimit që kishin bërë për ta mbyllur konfliktin pa ofendime. Lufta mes dy reperve ka nisur fillimisht si rivalitet mes këngëtarësh të muzikës rap dhe prej kohësh ata kanë vijuar konfliktin në rrjetet sociale, ku secili prej tyre ka treguar forcën me sharje, fyrje e ironi për njëri tjetrin. Isha një muaj në Itali, ku erdha në rinë sua arrestova. E vërteta ishte se Noizi kishte bërë dëronci me babajnë e vet me pretekstin se unë i bezdisja ose i thënë me termin ligjor për ndjekje. Me të drejtë, pasi unë jam shfaqur në vende ku ata kanë qenë prezent. Kjo ka qenë rastësi, por ata i marrin për prova. Unë piva kafe me babajnë e Noizit dhe më pas me Noizin. Më priti shumë mirë dhe i ka me premtimin që nuk dyshoj më. E mbyllëm dhe pse për mua ishte e vështirë, pasi ai më ka prekur fizikisht dhe kur më ka prekur fizikisht, ka qenë veshur me shapka. Dy ditë më parë pasi pim kafe, ai nxorri një bashkëpunim me dy shokët e vet që më kanë sharë më parë. Njëri nga shokët ka qenë dhe prezant në sherr. Noizi në këtë bashkëpunim thotë një shprehje: "Ti skuqja faqet me shapka." Kjo fjalë ngacmoi mua dhe e kthyeu situatën nga fillimi. Kjo më kam rëzit shumë se pas kafes që pinë zori dhe këngë dhe të thot, të rafë me shapka, nuk jam unaj që e kam prerë besën, isha një tëri një muaj, ku arëtë në rinës, u arestova, ka deklaruar Klevio.